Titut kryesor të gazetave e martë 9 maj 2017. Gazeta Panorama, letra ushtarakve, pensionet, si pezullohet vendimi i gjykatës lartë. Letra e hapur e shoqatave për presidentin Ishani dhe kryeministrin Rama, vendimi i padrejt ka efekte sociale dhe financiare. Zbulohen kandidat të PS-s me dënime penale dhe gjoba, pseudonimi më i përdorur Niko Papa. KQZ publikon formularet e vetë deklarimit të 140 kandidatve, 8 të dënuar i shpëtojnë dekriminalizimit. Rama Kongres për 18 qershorin, Basha mendoje mirë hapin tjetër, kryeministri. Më 18 qershor me Europën ose bunkerin e PD-s. Fletë zëvëndës kryetarja Kryemadhit, demokratët që zduan Ramën kryeministr të votojnë LSI-n, investimi i FSH, kelmendin nga izolimi në destinacion të kërkuar turistik, dhimbit e kockave, mjeku francez në Tiran, si të kurojni pa ilaqe. Roman i Rizi Aqele ashtë ora e bishës për vdekje se Zotit si shpëton dot. Himara ndëri kombit PD dhe PBD-një bojkotojnë. Franca, ëndra e Europës dhe nacionalizmat shterp, ty me flak për ca klikime më shumë, parandalimi si garanci për sistemin shëndetësor. Shekulli, tragedia, burri vret me çift e gruan, Shkodër, Beqir Xhila i qëllon bashkëshorten 33 vite më të re, policia u gjeti dehur pranë viktimës. 20 vite më parë, 74-vjeçari kishte vrarë edhe gruan e dytë dhe ishte dënuar me 18 vite burgim. Bashkëshorti deklaron fillimisht se gruaja u vet vra, por më pas rrëfen në polici krimin, flasin banorët e zonës. Prokuroria, 4 vite burg për ish-gjyqtarin Andrea, dekriminalizimi, kandidatët, 6 emrat me njollë në listat e PS-s, miratohet fleta e votimit me 15 parti, qëndrimi PD-s do e ankimojmë në kolegjin zgjedhor. Kur do të flasë demokracia në Shqipëri? Presidenti zgjedhur Meta, qasje europiane për zgjidhjen e ngërçit. Zia Çela, ky popull është i dëshpëruar ku po shkojmë kështu. Rokada në polici, ikin 28 shefa komisariatësh dhe drejtues në vend ja lëvizjet, drejtori Lazio Stare nuk e fshet, duat të drejtoj kombëtare në të ardhmen. Kredite butari hapen aplikimet për apartamentet, skema si pas familjeve dhe shumat që përfitojnë, procedura e re për plotësimin e dokumenteve për të marrë kredi. Gazeta Shqiptare, urdhri Ahmetajt, si do fshihen detyrimet, udhëzimi plot për 140.000 automjete që përfitojnë nga amnistia. Ministri, nga makinat që shkojnë për skrap deri te ato që mund të qëndrojnë sërish në punë, shembuj konkret për përllogaritjen e pagesave. 74-vjeçari vret gruan, feston me raki pranë kufomës. Lucia Nadin, tragjedia e rigjetur e Skënderbeut. Hapen kreditë buta, Velia i përfitojnë 1000 familje. Përse në Shqipëri nuk kanë hyrë kompani low cost? Basti zgjedhjeve pa opozitën. Sot Kongresi i PS-s Rama në 18 qershor do bëhet nami, si thot PD. Furtunë në polici ikin kreu i rrugores, i Shqiponia dhe 4 shefa komisariatesh. ATP statusi i çdo proni në Fier, Lushnjë dhe Madhakastër, ish pronarët 24.000 dosjet në shqyrtim dhe përfituesit. Shqiptarja.com, Kryemadhi Rama, kryeministër legjitim, PD kërkesë qesharake, zëvendës kryetarja LSI kundërshton kërkesën e Bashës për një kryeministër teknik. Opozita nuk mund të pengoj qytetarët për të votuar. Demokratët që zduan Edi Ramën të votojnë LSI-n. 12 llojet e vrasjeve që nuk falen përfshihet 21 janari, presidenti Nishani hedh në gjyq ish zëvendës kryeministrin. Saliu dhe Luli të Vjetrit që flasin për Republikën e Re. Përgjigje PD-s, Rama nuk do bëni dot asgjë në 18 qershor. Dilemat për 13 maj, kreu i PD-s së Shkodrës, policia të mos provokoj. Kredite buta, sa do të jetë interesi, skema për ta përfituar. Si luftuan shqiptarët në ushtrinë australiane kundër japonezëve? Bienalja e Mesdheut sjell këngët dhe traditat arbëreshe në Tiranë. Gazeta Dita, sherri Baze Lubonja për rebelët e PD-s, mbi zërat kritik në PD, kush ka të drejtë, Topalli Bregu Selami apo Basha dhe Berisha? Lubonja, zërat që kanë dalë brenda PD-s mund të konsiderohen normal në një parti, por kam hijen e dyshimit se punojnë për një palë të tretë. Baze Lubonja ka muaj që jeton në maktin e njeriu që po përsekutohet, pasi është botuar dosja e tij ku ka denoncuar babai në gjyq si njeriu që e ka frymzuar kundër komunizmit dhe që i ka ofruar si model disident se Ismail Kadaren. Fakti pa njohur Esat Pasha 14 muaj i pavarosur nuk e tërhiqte askush nga morgu. Ringjallja e neofashistëve dhe kush i inkurajon ata, ëndra e çmendur e një pupaci të çadrës. Bashkia e Tiranës nis aplikimet për kreditë buta si duhet veproni. Kryemadhi, demokratët që nuk e duan Ramën të votojnë LSI-n. Në kryetarja e LSI-s ironizon kreun e PD-s. Edhe unë them që Basha ti iket vi Berisha ose sy në zgjedhje. Çfarë duhet bëjë Edi Rama me çadrën para zyrës së tij? Ndryshime të tjera në polici, lëvizin 28 shefa policie. Gazeta Tema, PD skenar dhune, një marinës amerikan stërvit paramilitarët. Basha ka paralajmëruar skenar Ukrainas më parë. Editorial nga Mero Baze, mbi linçuesit e Republikës së Re dhe kritikët e saj. Pandeli Majko, Republika e Dhunës, Andi Bushati për Muç Nanon dhe Ëngjëllin Basha. Fatos Lubonja, deputetët demokratë që kritikojnë Bashën janë blerë, opozitës i bën mirë bojkoti. Ç'ndodh me skenarin e PD-s për bojkot dhe precedenti i referendumit kushtetues të vitit 98? Si rekrutonte UDB-ja intelektualet shqiptar në vitet 50, rasti Martin Samaj dhe Hasan Kaleshit? Plan për aeroport rajonal në Vlorë dhe linja ajrore me logo Kuqezi.
Antena brenda familjes, ditari Megi Pjeshkës për plasja me marshimin e LGBT-s në datë 13 maj. Edirama më 18 qershor mbyllet kapitulli i PD-s. Mapo, kanabisi, Gjafaj, individ të policisë u paguan për të heshtur. Ministri Brendshëm Fatmir Gjafaj ka pranuar implikimin e segmenteve të caktuara të policisë në kultivimin dhe trafikun e drogës. Furtun në polici largohen 26 shefa komisariatesh. Shpërthejnë polemika Bushati dhe Zhei kundër Muçnanus për radikalizmin e Bashës dhe qëndrimin e Lubonjës. Interesa dhe dyshimet e institucioneve bankare. Miratohet fleta e votimit 15 partinë zgjedhje LSI dhe PS të fundit. Nga shaut e lëret e rrezikshme të luftrave, kur kanë kuptim deklaratat e Ramës dhe Thaçit. A sinjalizon fitoria e Macron fundin e populizmit në Europë? Kryemadhi politika e vjetër nga dy kahet po mban peng zgjedhjet e lira, nepsi për seks dhe para në Zeopark. Telegraf, Kongresit Amerikan hetim ndërhyrjes së Sorosit në Ballkan. Një delegacion prej 15 anëtarësh i udhëzuar nga kryetari i dhomës së drejtësisë në Kongresin e SBA-s Republikani Bob Goodlay do të zbarkojë në Ballkan, takime edhe në Tiranë. Në Shqipëri akuza se Edi Rama me ndihmën e ambasadorit amerikan shkatroi pavarësinë e gjyqësorit. Deri në Berlin, si luftuan shqiptarët jashtë kufive, sot 9 maj, 72 vjetori fitores së popujve mbi nazifashizmin, nga betejë e Stalingradit te hapja e frontit të dytë nga aleatët në Perëndim. Kryeministri Edi Rama, bunkeri i plasmasit të PD-s nuk na pengon dot për të shkuar në zgjedhjet e 18 qershorit. Protesta e opozitës bash arrit tensionin as zgjesim trafikantëve të drogës, Gjafaj nëse ka dhunë policia ndërhyn më 13 maj. Rrëfehet zëvendës kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi, kritikat për veprimet e PD-s dhe pse preferoi Berishën, ja marrëdhëniet me Ramën. Promovohet në SBA një hap me Rugovën. Politika e ditës Silva Caka, prioritet ekonomia dhe arsimi, Agronduka ka nisur klonimi kartave, miliona abuzime në ZVRPP në Librazhdit. Kënga apo kuja e rilindjes, rasti Kavaj më i vogël se rasti Shqipëri. 55. Rama drogën e ka të kthyer në para. Mision kongresmen është në Shqipëri për të hetuar ndikimin e Sorosit dhe keq përdorimet e Edi Ramës. Rekordi diktatorial në zgjedhjet e Edi Ramës regjistrohen më pak parti se në zgjedhjet e fundit Ramiz Alis. Basha votim monist nuk do të ketë, kryeministri destabilizuesi kryesor i Shqipërisë. Vitin e kaluar 11.700 fëmijë shqiptar kërkuan azil në vendet e Evropës. Neodiktaturë në Shqipëri, ta pranojmë apo ta rrëzojmë, vlimi ballkanik dhe mençuria jon. Shmangia e testit bërthamor nga Korea e Veriut mund të çelë rrugën një tentative të re diplomatike për negocim. Shindleri japonez një modeli diplomacisë në përkujtimin e ngjarjeve të Holokaustit. 1967 lej fenët e Shqipërisë në disa aktivitete. Sot lëkunden pozitat e Lulzim Bashës, më 23 korrik i mbaron mandati, ja kulisat brenda PD-s për ta larguar nga drejtimi i partisë. Kreu i PD-s vijon kërcënimet, votim monist, më 18 qershor çdo të ketë. Republika e Re do dërgojë në litar kriminalët. Lulzim Basha dorëzohet pas presionit ndërkombëtar të rriqet nga plani për destabilizim, protest pajisore në 13 maj. 25 kandidat për deputet me rekorde kriminale, 15 kanë ndryshuar emrat, zbulojnë të dhënat në formularët e dekriminalizimit. Zbardhet udhëzimi i Ministrisë së Financave për amnistin fiskale, ja si do të fshihen detyrimet në tatime dhe dogana. Zia Çela, vepra letrare meriton vëmendje si trashëgimi kulturor, shteti ta investoi dhe botoi. 18 qershori betej PSLSI, zyrtarizimi i PD-s jashtë zgjedhjeve rikthen rivalitetin mes aleatëve në garë për të marrë drejtimin e qeverisë. Gjafaj vijon shkarkimin e njerëzve të Tahirit, iki 26 shefa komisariatesh, ja të gjithë lëvizjet në radhë të policisë. LSI nis opozitën Lefter Koka akuza Dakos dhe qeverisë. Petrit Vasili deklaron se synim mbetet fitimi i zgjedhjeve. OSBE-s barkon në Tiranë pavarësisht bojkotit të opozitës. Misioni vëzhgues do drejtohet nga Peter Taylor. KQZ miraton fletën e votimit, PD mbetet jashtë zgjedhjeve, ja renditja partive më 18 qershor. Portimi BE-s dhe përgjegjësia jon. Drejtësia dhe vota e lirë përplasen më 13 maj. Rilindja demokratike, zbarkim amerikan. Në American Spectator, kryetari i Komitetit Ligjor në Kongres, Republikani Goodlay, udhëheq delegacionin prej 15 anëtarësh për një mision urgjent. Favorizimi i Soros Obama vazhdon në dëm qytetarëve, institucioneve dhe stabilitetit. Shqipëria në këmbë. Basha, zgjedhje pa opozitën nuk do të ketë. Kthimi në monizëm nuk do të ndodhë. Shtet rrethim në Berat për Ramën, forca të shtuara të sigurisë, kreu i qeverisë në panik nga revolta. Nis mbjellja masive e drogës në Vlorë. Lubonja mbështes protestën e 13 majit në Tiranë. Velia i leje ndërtimit tek lulishtja e parkut të autobusëve. Si 20/91, sfida e parë Macronit. Kuajon, zyrtarisht pa opozitë, Edi Rama nuk bëhet nami nëse PD nuk hyn në zgjedhje. S'keni parë gjë akoma. KQZ miratoi listën e partive të majorancës për zgjedhjet e 18 qershorit pa partitë të opozitës. Monika Kryemadhi, demokratët e pakënaqur me Ramën të votojnë LSI-n. Ilir Meta, duhet qasje më europiane për dalin nga gërçi aktual politik. Petrit Vasili, kemi vetëm një objektiv, të dalim forcë para politike. Basha, ata që ushesin drogë fëmijëve do t'i azgjesojmë. Fatmir Gjafaj, nuk tolerojmë dhunën më 13 maj. Policia garanton 18 qershorin. Turkish Airlines, brenda vitit linja ajrore shqiptare nis fluturimet. Emmanuel Macron, kush është presidenti i ri i Francës? Velie, $1 milion kredit buta ndihmojnë 1000 çifte të reja. Furtun në polici, largohen 26 shefa komisariatesh. Presidenti i Çekisë dhe përfaqësuesi i qeverisë italiane urojnë Ilir Metën.
Integrimi, objektivi force parë politike, Petrit Vasili, LSI gadit qeveris vendin drejt zhvillimit dhe integrimit. Kryetari LSI-s prezanton kandidatët në qarkun Berat, i kemi përgjigjet e qarta nga njerëzit më të zot, kemi një shans për rinin, për punësimin, për pensionistët, për zhvillimin ekonomik. Monika Kryemadhi, politika të qëndroj më pranë qyretarve, kriza politike po dëmton ekonomin dhe të ardhmen e vendit. Kejdi Memetaj, mbështetja LSI-s ndaj të rinve, modeli që duhet ndjekur nga gjithë politika. Klevi Pojana, shqiptarët janë lodhur nga politika e vjetër, do votojnë LSI-n, forcën e rinis. Floida Kërpaçi, koha dhe qytetarët kërkojnë që filozofia LSI-s të jetë filozofia drejtuese e vendit. Lefter Koka, në Durrës, rritja cilësisë e jetesës qytetarëve është prioriteti ynë madhor. Meta Amendola, politika të ketë qasje evropiane për daljen nga ngërçi politik që dëmton vendin. Ilir Meta urdhon Macron, fitoria juaj është fitoria e vlerave evropiane së bashku në sfidat globale. Kajda Gjosha, BN-a i ka hapur dyert, na takon ne të sillemi si evropian. Erisa Xhixhro, përgjithshmëria e politikës shpejton rrugën drejt BE-s. Molla e shëndetit, diabeti se ekziston, e kemi krijuar me drithrat. Dr. Walsh, autizmi, terapia më e fuqishme e metalothioninës. Shëndeti organik, pijet e syve që forcojnë shikimin dhe parandalojnë perdet. Me heqjen e grurit ndalova infarktet të pacientët. Gruri sot është drogë më e keqe se sa sheqeri, shkaku i vuajtjeve njerëzore. Emiratore nga FDA, Oleandra, një bim për kancerat më të rrezikshëm dhe HIV, antidepresion, borziloku, bima e tempujve hindu, për qartësim të shpirtit, infeksion i prostatës, terapia që shëron atë që nuk shëron urologu, dashurot e egrat, varishtet për osteoporoz, variqe, pastrim gjaku, manushaqa dhe medicin, edhe kuzhin, edhe kopshtari. Hipertensioni ortostatik dhe luhatit e tensionit si kontrolohen, toksimi, terapia shkëllqyër për ollim gjaku dhe aritmi, lëpjeta toniku më i madh bimor i hekurit për anemi, si zbulova çajrat që më shkaktonin hipertension, ilaçet natyrale për heqjen e krimave të fëmijët. Panorama Sport. Plani për Champions, gjithë si Ndroj Sëltikun, ish drejtori veriorve Dritan Dervishi, Skënderbeu Vllaznia ishte i ndeshje turpi, Gjoka po shijon sukseset e gjithësit, presidenti Kuksi flet për tabletin britanik The Sun, të pathyeshëm si skocezët. Cikalleshi ma gjep Sturqit me tripleti, ja çfarë më tha presidenti. Autokritika publike e një trajneri të madh, Loro Borici, problemet partizanit cunguar dëmtohet e Starova, mungesa Daja nuk ja del, Tirana pa me sfush në e korabit. Tare, në Itali ka 1400 futbolist shqiptar, ish kapiteni FSF duhet i ndjek me kujdes talentet, duhet vetëm një kombëtare. Champions Allegri s'ka surpriza Juventusin finale, titulli në kasafort Chelsea nuk fal, derbi Reali i blen Atleticos një mbrojtës, dyshime për premio korabi bojkon stërvitjes. Sport Express, Sultan Cikalleshi, dy gola të tjerë, niveli lart lider në Akisar, po luaj rregullisht, ky është sekreti im, ndihem në formë perfekte, tashmë e kam pushtuar futbollin turk. Gazdemi po ndërtoi Partizanin e Sarmes, si e mori klubin e kuq, shpresat për një trofe, Moxhi dhe planet për stadiumin. Vllaznia, Cungu, akuzat vetëm në planin sportiv. Ëndra e stolit kuqezi, talentet dhe Kosova. Superiore Tirana, Josa kërkon ndeshjen perfekte, Korabi mund të luajë me të rinj, Skënderbeu taka i qorton skuadrën, s'dua më gabime të tilla. Kuksi titull, por edhe Mercato në Kukos presin Zeqirin. Flamurtarja, aeroporti Vlorës u jepet turqve lajmi mirë edhe për futbollin. Champions League, Juventusi drejt finales, Monaco premton betejë. Premier Liga, Chelsea nuk ndalet më dhe bën gati shampanjen.